Njoftimi për grevë është i vendosur në hyrje të objektit qeveritar të Ishri Lindja. Si stafi civil këtu edhe kolegët e tjerë të tyre refuzojnë të punojnë deri të plotësohen kërkesat. Nuk dihet sa mund të zgjas kjo formë kundërshtimi, por punëtorëve grevist të paktën atyre të Ministrisë së Financave ajo mund të kushtojë në xhep. Ky dikaster synon të pezulloj ata në paga duke u thirrur në nenin 18 të ligjit të plotësuar e ndryshuar për greva. Është një dispozit tjetër ku kërkon pezullimin e kontratës së tyre në kontest që të mos kenë obligim të punojnë dhe të mos paguen për orë. Pra është neni 18 paragrafi 1 i ligjit. Spahiu thotë se kjo mas do të duhej të zbatohej edhe nga ministri tjera të cilat e kanë vetë në dorë një vendim të tillë. Përgjithsim për zbatimin e ligjit e ka se cili zyrtar i lartë administrativ, pra se cili sekretar, se cili kryetar i komunës, apo se cili drejtori i agjencisë ekzekutive. Vendimi i cili organizatorët thonë se nuk u ka shkuar, i ka habitur. Si pas grevesteve, ekzekutivi po shkel ligjin. Pas kush nuk mund të gjenjë që ky ligj e thot që punëtorve greveste ju heket paga. Këtë masë e cilësojnë si tendencë për t'i friksuar ata. Jemi të shokuar pasi që edhe përpara ka pas greva, ka pas protesta, dhe asnjëherë nuk ka ndodhur një situatë e tillë. Në komunikimin e zëvendës sekretarit të dikasterit të financave me sindikatat, tregohet se është kërkuar lista e zyrtarëve që marrin pjesë në grevë, derisa garantohet se këto veprime nuk do të pengojnë organizimin.